zgjidhim të anektushtri. Paraqitni me përshkrim dhe me diagram dhemi bashkësit e dhana me emërtim. A. Bashkësia A barës 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23. Dersa B. Bashkësia B barës 12, 22, 32, 22, 52, 62, 72, 82, 92. Zgjidhim parë kërkesën A. Më thërë nashë dhe në këtu një bashkësi, bashkësi A, është edhe në me imërtim. Kur jepet me imërtim, do të thotë që imërtohen një për një të gjithë elementët e saj. Dhe elementët e kësaj bashkësie janë dyshi, treshi, pesa, shtata, një mëdhjeta, tre mëdhjeta, shtatë mëdhjeta, 19 dhe 23. Vëmëre që dhe pra në kërkohet të shenë që kjo bashkësi që është dhënë me emërtim duhet të paraqitet me përshkrim edhe pastaj edhe me diagram V. Atëre vëmëre që elementët e saj, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, janë numrat të thjeshtë. Pra elementët e kësaj bashkësie janë numrat të thjeshtë. Çdo të thotë janë numrat të thjeshtë. Janë numra që përpjestohen vetëm me njëshin dhe me vetë vetën. Për shembull, 5 nuk ka faktor të tjerë të thjeshtë, as 7, as 11, pas njëre nga këta, përveç njëshit dhe vetë vetës. Atere, për ta paraqitur me përshkrim, do themi kështu, bashkësia A është bashkësia e numrave X të tillë që X-i është numri thjesht numri thjeshtë më i vogël se 24, për shembull, ose më i vogël barra se 23. Në përshme, më i vogël se 24. Me fjallë, në bashkësinë janë vendosur të gjithë numrat e thjeshtë që janë më të vegjë se 24. U paraqit kështu me përshkrim. Tani ta paraqitim dhe me diagram veni. Atëherë bëjmë një vijë të lakuar të mbyllur, e shënojmë këtu bashkësia A. Edhe këtu tash i vendosim elementët e kësaj bashkësie. Janë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vendosim 9 pika. Atëre, e shkruajmë të zemë, këtu është 2, 3, 5, 7, 11, 13, nuk ka rëndësi raditja elementve këtu brenda kësaj bashkësisë. 11, 13, 17, 19, ja dhe 23. Pra, kjo bashkësi A u paraqit me dy mënyrë. Edhe me përshkrim, edhe me diagramën e vejit. Pri, marim bashkësin B. Marim bashkësin B. Po e pastrojmë këto. Dhe shënojmë bashkësia B. Bashkësia B është kjo bashkësi. Pra ka këta elementë, 12, 22, 32, 22, 52, 62, 72,
Teri dedim. Ben teriyi dedi. Evet, tu, ki başlı yaşa da ne mertti. Do thotë që janë emërtuar një për një të gjithë elementet e kësaj bashkësie. Na kërkohet ta japim me përshkrim dhe me diagram veni. Tani me përshkrim. Me mreqet të gjithë këta janë numra natyrorë, dy shifrorë, që shifrën e fundit e kanë dy. Atëre, themi që bashkësia B është bashkësia numrave X, ku X-i është numër natyror, është natyror, dy shifror, që shifrën e fundit e ka dy. Ose shifrën e dytë, se dy shifra ka këtë. Pra X-i është një numër natyror, dy shifror, që shifrën e fundit e ka dy. Kjo është dhe në, po kjo bashkësia B, por është dhe me përshkrim. Po kështu mund të japim edhe me diagram vejnë. Edhe këtu, bëjmë një vijë të lakuar të mbyllur, e shnojmë këtu bashkësia B, dhe bëjmë element të saj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, edhe këta 9. Atere, 12-a, 22-shi, 22, 22, 32, 42, 52, 62, 72, 82, yani 92. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pra, kjo është dhënë me diagram vejnë. Kaj të pra në lidhje me këtu shtri.